unë përgjigjen në fund, e kam të shkruar dhe du të ta kthej përgjigjen. Dyshani nuk shiste ujë, që? Jo. Dyshani nuk shiste ujë. Andi zidh një, kryem dënimin dhe du të ta kthej unë në fund. Jo, jo, Andi zidh një. I kuaj mua beta një, s'ke që zidh ma. Ja, pas të merë dhe Qumësht, qumësht për flokët e vjollës. Me bajame. Me bajame. Përgjigja i ishte për të larë borxhat. Që përgjigjë? Asë që përbajt më gja kur. Dajmi këto janë pyti që vetëm inteligenca nuk të regojmë se ne e dim që vjolla është super gozë super inteligenca. Po tani ky është e mua beti për të marrë ndonjë pikë këta të tjerët. 5 pikë i ke marrë si do qoftë se quhet edhe kur merr dënimin. Andi... Jam 35. Rada për ty. Me që ke ndërmend të futesh aktrimit, zgjidh një vajzë nga skuadra jote, opsionet i ke të limituara, po ti e di, për të na treguar se si bëhet një puthje franceze. Po tjetër që Denizën do të thotë. Andi ke qenë, ha? Nga skuadra jote. Mos më shif mua. Ti më sa ti sapo ta tur ku. Mirë, po po morim kot shumë. Po sikur mos pranoj vajzën. Po po binde Edën, po ta japim këtë mundësi. Jo, jo, skuadra tonë. Çka ore ti? Po e binde Edën. Eda, e kemi të shizon topi gocën. Është, po e di se mbëjmë më Eda, me aktrimin e ke qefë? Se kam planuar kur. Jo? Jo. Po e binde Edën, po se binde? Ja, të gomë, që ti bërë, me zori. Zi gjohën. Jepi Viola, jepi Viola. Të kurtheu Viola. Nuk ja odhe në flok, shuaj. Po si jo, kemi pyetje tjera. Viola!